Kur mbushet plot një vit nga dita kur isme Gjani nga Luzi Kavajus u ekzekutua nga komshi i ti pa zënkës për prerje në një plepi, dritësia ende nuk e ka dhënë verdiktin e saj për autorin e dyshuar të krimit, 56 vjeqarin Gjavit Saraci. Seancën Sa e fundit për 2016-ën, që unë bajt në gjukatën e Kavajus të jinte që lam pas, pritej shpallja e dënimit për të dyshuarin për shkak të mungesës e këti të fundit, vendimi u shty për janarin e 2017-ës. Zybi Gjani, baba i viktimës, bën apel për drejtësi duke kërkuar dënim maksimal për autorin. Kërë fmi nuk nga nëhatë ati ka ti të burkë, burkë e në përgërojit për gjithëshëm i reja të Kemi shku, nuk kemi lo vend që nuk kemi shku. Vinisë drejtësisë si kemi shku letra, ta thonë që zdelmo i me zdelë ne, na nuk, prep nuk jemi në një, ngërëfëm për këte që thonë më të. Mëtej Zybidjani rëfen me dhimbje se një piti i mitur, jo vetëm që porritet pa baba, por edhe në kushtet të vështira ekonomika. E vetë 20.000 lekë që i dhe në atë të, të, të bashkisë rëgëshinë, se në asë i gjonë tjetër fare. Si kysh dhe ushje, shje, në zdim gjë Ndërsa përkurëria e kavajës ka kërkuar burgim të përjeqëm për të dyshuarin një gjavit Saraci, motrat e ti thonë se jetimet për njarjen nuk janë kryur si duhet dhe se krimi ka ndodhur në të tjera rethana. Ardiana Buzi, the për njës 24 se nga frika e akmarjes, familja e Gjavitit ka braktisur shtëpin. Unë nuk u di që kërkona e njëri, sa i do të ka një i mujnë, do të vitë vlajnë më rena. familje, vlajnë ka për shpinë. Nësje ime ka ikë me gjithë dy fmime, me gjithë dy djemë ka ikë një tali shpijë o mëllë, se ka frikë se gjojme se i vrasin këta. Prokuroria në pretensën e saj e shpjegon se një ndodhi pas një debati me së të viktimës për prerje në një plepi, i pandeuri Saraci, i cili rezikon dënimin e përjetëshëm, ka shpreur pëndes në gjukat dhe ka deklaruar se e krye krimin, pas i humbi që të sim pas debatit me dy bashkëfshatarët e ti, të cilët e kishin ofenduar.